Gjesti po vazhdon të jetë kryetema e mediave rozë, për shkak të debateve të shumta që po krijon brenda shtëpisë së Big Brother VIP Albania. Zgjedhja e finalistes dhe avantazhi që iu dha Rozana Radit ka shkaktuar debate të shumta në shtëpinë e Big Brother VIP Albania. Bëni subscribe kanalin Showbiz Albania për më të reja rreth showbizit vendor. Gjesti është shprehur i zhgënjyer dhe i mërzitur me rrjedhjen e lojës dhe vendimet e fundit, duke paralajmëruar se është pranë largimit të tij. Gjatë ditës së sotme, në një bisedë me Gertën, Gjesti u shpreh se me Loredanën e Jozin, me më krahasu mu, nuk dua. Sepse kam bërë shumë në këtë shtëpi. Nëse ndodh ajo që po mendoj, unë të martën dal nga shtëpia, u shpreh Gjesti. Gjesti foli për një ndjesi të fortë të brendshme, një parandjenjë që sipas tij paralajmëron fundin e rrugëtimit të tij në këtë format. A do të qëndrojë në lojë, apo të martën do të largohet vërtet, mbetet për t'u parë në ditët në vijim.